O ditë kaçurrelsi. O ditë kaçurrelsi. Qenie tjetër mund të jesh ti. Unë në nivelin tënd nuk bie kurrë. Amham. Kurrë në jetë në jetë. Se kam fytyrë unë, kam cipë, jo si puna jote që je i pafytyrë e shet veten për dy lekë të qelbura. Po ik tash. Hajt. Bëj ham ham, bëj ham ham. Hajde valla. Bëj ham ham. Po se ça bëj unë, s'të jap llogari ty valla. Fare. Do mbash përgjegjësi për këto që thua shet veten. E mbaj unë përgjegjësinë deri në fund, një më një. Shet veten. Do mbash përgjegjësi për këto shet veten. Një më një e mbaj unë përgjegjësinë për çdo gjë. Do mbash përgjegjësi për këto shet veten. Kam cipë valla, nuk jam si ty mo, e. Nuk jam si puna jote. E nuk jo, di unë në nivelin tënd, kurrë në jetën time. Kurrë. Si mua s'ke për shkak veten time me këmbë si e bën ti. Je si shoku jot. Ti shkel veten tënde, dinjitetin tënd, po ku ke dinjitet ti një herë? Ti s'e di çfarë do të thotë si fjalë. Ti as e ke ide nocionin. Atë që meritojnë. Dakord? E di ti. Ti je njeri vlla që nuk di se çfarë do të thotë të kesh Këllqe. Nuk e di ti. Pse s'ka? E ke bë këta, ike dile, hajde, ike dile, hajde, ike dile, hajde. Iko, Edhe ti për këllqet e mia ke ardhur këtu brenda ore. Urdhëro. Po ku m'i ke parë o i uruar unë i kam mbuluar. Çfarë? Çarçaf me lule. Je fëmijë.